përshëndetje nderuar televizikues, në emisionin e sotëm unë do të trajtoj çështjet e ditës. Mitra e kuqe e komunizmit ose PS-ja ka bërë një fest, por nëpërmjet disa fotove të cilat do të komentoj me të ftuarin këtu për të shikuar dhe zhvillimet e fundit, i kam veçuar. Veç kësaj, janë dhe zhvillimet e fundit me Partinë Demokratike, më ka bërë përshtypje nga të gjithë këto historitë, vetëm dy gjëra të nderuar të lësikusi do t'i theme për atë gojë. Një deklaratë e Rudina Hajdarit, ashtu si që mori ajo thurja dhe qojnë Elbasan kandidatë për deputete, një vajzë e pa orientuar, që mund të këtë studuar në Amerikë, ande për te halëve, për le tjesë dhe vajzë, nuk u bëgjë vajzë e Stalinit, apo vajzë fëmijët e Churchillit, dhe deli Hunter, kjo Hunter, Biden për të nëhet atje, nuk dalin fëmija njësoj si babajre, ku e Azem Hajdari, ku ajo, që nuk kishtë e thënë kundër Berishës më bremë. Ta shikur e paguan njeri si ku eshtë njeri, por edhe një deklaratë e asaj Edith Haxhit, të ndërruar të shikur, dhe ndaj me jutët të vëshjakut, se e një besnik me njeri tjetëri. Ajo thoi që më thiri ambasadë amerikane, thot dy orë basis e shpalur non grata Berisha, dhe unë dhe shpalla kanë dhe të nesme për kryetarët për dës. Në thirë, Edith Haxhin, ambasadë amerikane nuk i dha, ajo Amerika nuk i dha akreditimin për ambasadori. Pra, këti njeri që ka bërë më derë, Saliu, kjo ka shkuar e para aty të ambasadë amerikane. Më kujtohet ai Kiliksi, aty ishte një drejtor policie nga Tërpoja, që donë për çdo lëvizje, për çdo gjë që në vendim që mbetën, parë e raportonte tek Kiliksi. Dhe doli. Pra, këto fenomene tregojnë se sa të brisht jemi në shqiptarët. Më kujtohet një histori të bukur që kësik shpraju, erdi dhe të dhëndër mojësirë në 300.000 euro, se do shkarkon të Sali Berisha dhori Salakon. Dhe më kujtojt që Yldi Rakipri i tha, po dale më të futim në varë, tha, të vdekurin, se do në shëkut dhe prekurur, tha vendos të arrusëm gjata dhe qim gjata. Muhali fabulis. Këta dhe njëzish, që e ndë pa marrë vullin, ose ka marrë akoma Sali Berisha. Pasta të diskutojmë basë javës tjetër, mo. Diskutojmë shtatojmë ose që do bëhet, se që do bëhet, dalin për televizion. E bëja gjithë këtë hyrje të gjatë, sepse duha të ndaj me mikun ti që ka studio, Adriati Kalimati, me se mërë në studio. Faleminderit për ftesën. I thash të qështje ditës, sepse duha të ndryshoj dhe pak në shtator, të abëj në fillim me legjim gazeta, që të orientoj më shumë. Në fakt e përbërë e emisionin, me gjithë ato që the ti, 2-3 minuta, për emisionin e realizove, parësisht ne gjatë bashkëpizitimitor të përgjë. Jo, ne kemi, o, sa gjatë bukra kemi. Por dhe personajët i njojnë paka shumë, sepse i kemi përgjë. Jo, nuk e di, kemi një meqët, një presi, ose, më një më gabim unë. Jo, është shumë e vërtetë. Por shumë, unë 2013 kam qenë në zënë smisë, kam qenë antaj disa komisione dhe ndërministrore, në cilën dilë me vendim të kryeministrit, ishë kryeministrit Zotë Berisha, e njofë Edith Haxhin, por nëkosisht kam marë mandat në deputetit dhe njofë dhe Rudina Hajdarin, dhe për mua, me eksperiencën time në kuvënd për shumë, nuk është se ruaj ndonjë, si më thëmë, ndonjë vlerë të shtuar. Në vazhë e përdorë? Jo, një vlerë të shtuar e cila mund të drejton të grupin parlamentar të Partisë Demokratike, në cilë mund të isha dhe vetë pjesë e saj. Jo, më të nuk banove, për i së vërtetë. Por, dhe kure pashë që mesajë i parë ku me edhe një seansë plenarë, më thoshtë që do votojt kjo ligjë dhe nuk do votojt kjo dhe kjo. Pra, unë ende, sa kësha marë mandatin, seansa e pare, kuton e tjera tjera, ajo më orientoj dhe mua se këtë. Kështu që e vendosa vete një mundësi tjetër, pra, të mbjek me kujdes, edhe t'i shumë me kujdes. Kështu që së shudi, po, mos arroni bendo që jemi edhe për para zgjedhjeve 2025-is. Po, të lutëm, se bazakonit shqiptar. Jo, të lutëm. Jo, në thëmë kujtarë, pa thëmë këtë sepse kam një rëndësit madhe, jo. Si bazakonit shqiptar. Ta thëmë unë të përë. Jo, se zonë atë duaj do. Sali Berisha, ka humbur të gjitha vlera sepse njerëzit rreth vetës e kanë shqitur historikisht. Po, ta thëmë unë këtë. Aman, edhe nëse Sali Berisha ka zgjedhur maskarin, apo të njerëzit jo normal rrët vetës, kemi një zakon në shqiptarët, ma. 7 ditë e 7 netë, sa ti dali shpirtit ati, ose gjësë, jo vetëm vdekjes, nuk e hapim dherën nga para, dalim nga porta mbrapa,
për të mos takuar njerëz e për të mos folur, mos e nuk e di çati thua, mos, se nuk ka fjalë ngushëllimi, mor, e kupton apo? Po dale, mor, dale. O dia u davula, që ose ishte me Gurbashës dhe u bashkua me atë ushtri, ose ishte pa orientuar politikisht, jo, se s'ka mundësi. Shikon, në politik të një eksperiencë në është mundësi e madhe. Mua më thonë kështu. Po ti s'ke marr mandat, a di pse s'ke marr mandat? Se s'ke folu, du t'a godasësht tjetëm, ti thosh qelbësirë, maskaraje, i poshtë, i shitur, ti bësh presion ati që të marrë. Kjo politikë është këtu bitë, kjo gjuë është këtu bitë. Qa, tja kalujem direkt ashtu. Video në regjia, që ta bëjmë më konkrete. Ma e bat video në... me që the... Kjo sa bukur. E pizatë kjo sa bukur. E këna i si e madhe, Zoti Rama. Zoti Rama, ju lutem. Zoti Rama. Sinqerisht, ju kam lexuar. Ju kam dëgjuar me kujdes. Ju kujtoj që në 2009, para 2009-s, keni qenë diku para zgjedhjeve të përgjithshme në Tibër. Keni thënë Sali hap kutit ose largohu. Unë po ju them një gjë. Nëse jeni burr i ndërgjegjshëm i këtij vendi, mos u shitni me 28 firma që janë të pandërgjegjshme se çfarë kanë firmosur. Ta kërkoj këtë si shqiptar, të lutem, se kam e ju, ta kërkoj si njeri që kam kontribuar në këtë vend, ta kërkoj si njeri që kam dhën kontributin tim si kryetar i ballit kombëtar, po ta kërkoj në përputhje me interesin kombëtar dhe me prekjen e lirive dhe drejtave të subjekteve politike. Ku është ideja? 25 firma. Një, ba është momentin, fakt që unë sa kam dalë nga gjendje e Covidin, fakt, edhe është marveshje e 5 qeshorit, që ka bërë Rama me këshimi politik që u këllu atje, edhe unë blodhen firmat për ndryshime. Një, po gjatë rrugëtimit mësova se si ku ishin edhe kurte dhe qëfar kënte Rama. Një, po aty kështë dy probleme, e pa një që shkele i kushtetuta, dhe shkele dhe i ligji për subjektet politike. Edhe u bëja jo që u bë, me firmat të atyre, u miratua ndryshimet në kodin zjedhvor, por një kosisht dhe në kushtetut për mos lejimin e koalicionat. Edhe e thosh aty dhe të ti e pe salën si që është. Po i këta gjendje është. Ma djere me deputetet që i përkipë. Po ma litën, e pash litën, Valterin, Murizi. Të gjitha ta që eshin me mua duke i thënë që ti, nëse je burë vërtet i ndërgjeshim i këti vëndi, pra në ndosh për këtë vënd, mos u shqit me ato 28 firma, a këpto? Kjo ishte ideja, mos e shkerë kushtetutën, mos prek lirit dhe drejta. A jo ndodhë dhe mbërëme për televizionin. Po, po. Të lutëm e gjem një foto. Kjo është fotoa mbërëm në fesën e Partisë Socialiste. Mitra Kuqe Komunistët, Partia Komuniste Shqiptare, që da vazhdojnë, kishte fesën. Kejnë komend për 33 vjetorin? Këtë dyshje të veçanë. Nuk mund të themi 33 vjetoj, kjo është, unë e kam thënë edhe në kuvende, këtëm, e kam thënë që kjo është ish partia kriminale komuniste, partia e punës, sot partia socialiste. Ajo edhe në mëndësi nuk ka ndryshuar absolutisht asgjë. Ajo në banë njerëzit të përçarë, i urren njerëzit, urren alternativat politike për çdo lloj subjekt politik, por më duket sikur ende vazhdon atë presioni politik të saj, edhe po ta shikosh në këto 12 vjetë, 13 vjetë gati që i këta janë në pushtet, po t'i shofësh burgu, shkatrimet, përishjet, ku di më kërcënime. E një, sot kam qenë me një avokat të ndërruar, më ka thënë që edhe Spaku, edhe ata që përmëndim ne, edhe ata, në burg ka vërë në dvarfë. Ose ata kriminelit që dhjetë që kanë logarit e tyre dhe nuk ashtu titular se nuk ishte socialistë të lefëtër koka asa që blako, alë që blako ishte me lesein ishte në burk, ata që janë të vërtetët për burk, kili bëjtja, orta gjatë kanë dhe këte nuk janë, nuk e për një tjetën këta kërë ishtë ndryshë nga në Verogja e Verogja vrau a burkëlezin këtë që Theodosin, vrau shiko tani, kjo parti që ju thatë ka 33 vjetorë është ndruar për nga i parti që vriste, burgoste, persekutonte, unonte linjit e vetët. Në parti që vjetë. Sot është bërë një parti hajdute, nuk e kam përshtypje këta fare se vjetët. Kështu që jemi këthyre këtu dhe jemi në këto momente, ku kjo parti nuk di më dhe nuk ka orientim politik. Ma di e për mua,
Ajo e ka orientuar shoqërin shqiptare dhe ka përgjegjësinë kombëtare në cilin nuk e ka orientuar shoqërin ashtu siç duhet. Pra ky vend do të vuajë nëse ende drejtohet me këtë parti e cila ka në themel diktaturën, urrëtitjen, përçarjen midis shqiptarëve. Pra kjo parti, ora nga kjo parti do vuajë shqiptarët. Ora ishte një soçi puthja e Brezhnevit me Krushovin, edhe puthja e Biramës me Gramosuçin me këta dje, mbrëm, se nuk na ti japën, se i bën protagonist. Po, kthehem tek portali LOL Albania. Më jep foton, lutem regjia, se kam foton të veçantë. Regjia, lutem. Hape këtë foton ta shikoj një herë mirë, se shikon këtu. Se shikon, ahtu. Kemi Zotin Ulcimane, kemi atë Vangel Tavor, dhe kemi atë kjo me syze amun, thot Lolita. Lolita është një personazh, blogere, një nga blogere më të mira në Shqipëri, që kanë sulmuar, kanë sharë. Aja është Malinda Bufi. Ke një koment se kjo dashuri e Vangel Tavos? Shko, tani, unë paka shumë gjërat edhe i kuptoj. Kjo edhe kur isha në parlament, isha antar i komisionit të mirë, dhe shikoja në mënyrën se si funksiononte Ulci Manja. Vetë ecuria politike e Ulci Manjës, nëse ai mund... Mësua Ulci Manja, se nëse vëlla jote është pa punë, nëse ju jeni sulmuar, Dibranët, janë më keshë në konën e Gjmije Hoxës dhe të Jovan Bardhic. Po, ta dish që i gjithë sistemi drejtësis, u Hoqën, Skapalind, të Bojanët, e të gjithë që a ishim Beracit e të gjithë, dhe e kanë marrë Dibranë. Jo, klan Dibranë është shumë i rëzikshëm. Nëse në lefëtëson. Jo, pritë pra pritë të dalën. Unë duke pasu këte eksperiencë bashkunimin me ta, duke qenë antar i komisionit ligjëre, por edhe një antar i komisionit të timorë për shkarkimin e prezidentit, gjithë mund kam qenë kundër këtyre. Këta më shikone mua si gogol. Nuk është të ruen e një blertë madhe nga ana profesionale e Ulci Majës. Ulci Maja e kryen dhe mirë bashkunimin me Edi Rama. Dhe qëfar i thot Edi Rama Beri? Dhe kjo u të reguar. Pas si ishte kryetari komisionit ligja, arriti dhe bërë ministri në nësë drejtësisë. Ore, më komentoni të Malina Bufi me Vangel Tavon, që e që diqme e dhe këto të shumë. Nuk është se i një shumë, po jemi në vazhën e atyri njëzve që njëzit vazhdojnë edhe të shqitë. Ore, më ka të reguar shpër takë bravo një historit bështë. Të shqitë. Që ishim ta tek ajo, tek Selija Partitë Socialiste dhe sa u bërë kryetar aji Edi Rama. Dhe duke pirë kafeta, më patha me Vangel Tavon. Ishte edhe Gjergj Kaleshi. Këj lullet, edhe vjen, me këtë kjelpësirin, me këtë maskarin, për Vangel Tavon, dëgjon të edhe, se me kam të personalitet. Dhe sot, ata janë aqë vlezër, aqë miqë, aqë ashtu, sa ti habitesh. Da e kam bërë dhe foton, për të thënë njëzve mesajë. Shio, ne e kemi thënë se kush është Partia Socialiste, po Partia Socialiste e drejton Edi Rama. Edi Rama luan me personajët politikë. Personajët politikë një tashme i dim, pra, edhe Vangel Tavon. I ishte të pësëja, me, ku dhjun, i përket minoritetit, vajtë e lësia, u këthuje prapë këtu, kështu që vetë aktiviteti i ti, jo i qëndrushëm, të regonë se qëfar personajët... Që vetë shkruan njerë, të thua Adriatiku, të? Po. Që ata janë naqë mjës, të thot, sa e përdori janë veri me me qëmë 20 vjetë, dhe ne tani kemi 20 vjetë, që nuk e sjarojmë do që e vrau, apo vrau vete. Këta janë, kaqë... Shiko, ne jemi një popull i çuditshëm beto. Unë më duket se kemi mësuar gjithmonë me thrrau. Po që? Por jemi edhe një popull që shitemi dhe blihemi me shumë pak. Nuk e kuptoj. Por dhe isa djali me veqeu, që i ka vërë bërë vete drejtori shpiz gjetheve, vaj kjera në shajtë për në tjilë. Por shumë, mua më thonë që unë asë një s'ka marë mandat, që balë i komëtar ka pasë edhe grupë parlamentar, nuk jam shqitur dhe nuk jam bler asë njërë. Kam qenë Adriatiku ku ka mirë në politikë, edhe ka vendosu që do iki, po me këtë alternativë. I ishim idealist edhe ju përkushtuam lëvizis politike komëtare, balë i komëtar, vazhdojmë të jemi po aty, po e japim këtë kontribut. Mos arroj që të jesh një parti politike se sot të kryojnë shumë. Po të jesh një parti politike, se aji parlament ati është produkt i partive politike, kush je alternativ, kush mbled vota, dhe maj mandatin do të shkoj atje. Pra ndaj edhe lëvizjet politike në Shqipëri në këto 33 vjetë, edhe Berisha vetë dhe Partia Demokratike vetë du t'i peshon të... Ore, jam, këtë rëmë të Berisha, se më shumë përmëra. Jo, më falë, po e kishin pra... Po që? Du t'i peshon të... E këtë rëmë të Berisha, kishin, dëve, me një fatë atyre.
të vetmit që kam pranuar të bëjmë fotografi me Erion Velin, që a ishë asit ato nëse pase këtë kohën. Janë Erion Brace dhe ky Ervin Isaja që ka ky djali. Shiko, unë shikoj nga mimika Erion Velin. Ky është një hajduti poshtër. Hajduti poshtër. Të vetmit. Dhe sot nuk e di për gjithë partia socialiste dhe element me element ka filluar nga mbasi plasi ky skandal i vjetë. Të them një lajm i freskët. Po. Që a bëtë se do iki, se a që mbaron kontrata me Sandri, dhe do vaj kanë në qëndër të janë që sheshën dhe bej, në 1800 metrë të kaj palati i dhëndër këtë më gjafës. Po, se të se i bërë reklam Erion Velijes. Jo, më është laje Erion Velijes në të edhe. Ne, se dakor, kje bërë... Në që shkush pak, që shikon që shite 1800 metrë të kajo karabina e madhe në qëndër. Po, e bejtë, po ju thash pra mëndësia këtyre, nga vinë këta nuk e kam problem këti vje dhe shqiptarët. Una bitëm si se kuptoj shqiptarët. Êshtë protesta i 11 e 12 që shkojmë lete protesta e për para bashkisë, për para këti hajduti. Una bitëm si nuk plëshojnë shqiptarët të vrushëm, të shkojmë për para tje që a i t'iki vetë nga jo bashkisë. Unë habite me njëzë, unë habite me qytetarët e Tiranës. Po ishtë hajdutë, mërë, është hajdutë edhe me hajdutë. Po, e pa diti më një, e pa ditur edhe gazetarë më ka pa ditur. Po mirë, këte e bënë për të kombesuar, këte e bënë për të kombesuar, sepse njëzë një kanë vjetë ata, po shkoj atje, po e zitë të brejtë. Po, e pa diti kjo dhe e pa diti kjo dhe e ke parë që ajmë një gata. Po. Po t'i e ke parë që ka mund disa bashkëpunëtorë, ku shkonë në nëjën protestë atje, janë thirrur tani në prokurori, janë thirrur në polici, janë thirrur edhe në SPAK, dhe po shkonë në të protesta e organizuar nga Partia Demokratike dhe nga grupimi teatrit, dhe përbalësh me drejtësinë. Qa? Po, e dhe njëzët ka një frikë, e një frikë. Jo, nuk është puna për frikë. E sofistikuar kërcenit, ne? Po sigurisht. Këta para për të kërcenuar edhe me kodin e mafjes, ore, unë kjo kam friko. Po kjo është frikshme. Da nuk isha ndo kjo. Kjo është frikshme, përndaj qytetarët, në që se nuk janë ndërgjësuar në këto 12 vjetë, në 2 muaj, është shumë problem. Qytetarët duhet të ndërgjësohen bejdo, po së ndërgjësuan, do tjetë fati i tyre i keqë. Është fatkejsi komtare që ky vënd drejtojt nga kjo mëndësi. Pra, këta zdo t'i lënë gjë, to që arthua ti ndërtime, ku t'i gjojnë dhe tjera, takset e shqiptare, budgetin e shqiptare dhe gjithë dhe t'a vjetë dhe në rëqojnë, poja shtetit, nuk djetë se ku t'a përdojnë, se t'a përdojnë në Shqipëri dhe e t'i parë. E di pse në të ndoratë dhe Erion Brace, se thosht e di e që avokatët marrë nga 30 milionë nga 20 milionë. Ore, këtë palaco, nuk e di që avokatët, notarët, edhe ata përmbarusit, në thelë, u shërbejnë 70% njëzve të varfër, që s'kana si lekë, që nështë paguajnë do asë avukatin, asë i që asë gjemë, e shumë e vërtet është. Dhe nuk mund të ketë të njëtën taks, dhe të njëtën tatim me kretarë e gjukatës lartë, që është që, dhe të ndorratë. A jo fotografia të i ka indë me thënje, se këmë me këta element që delë, delë për të lartë që i ka të sërratin. Po pa qarë që. Se ja Brace është kryetari i bashkisë Kolonjës, me disa personale, ka vazhduar dhe... Ata pranojnë daljëmë, se nuk pranojnë kërë Dilda Bushka, asë e një Ferati, vlaj saj, gazetarë nuk pranojnë që të daljë me këte ore. Hore, ma bitën bejtore, kalohë këtu t'i tek, kalohë këtu të rruga Don Bosco, aty ku është rrethuar a i vëndi aty, ore, kjo është kryetari i bashkisë dhe shërbestari nëmër një i këti vëndi. Po ta shikosh nuk ka tortuare, ka rrethuar shëgjirja ndërtimit aty. Nuk ka dhe ndashejma. Përrit, ka dashi një... E këtu të institutin ndërtimit, e ke para ato ndërpesat aty? Ma di e kam bërë dhe një video ku përvija sot që aty jem mendejnë dhe banjot e Tiranës. Pra nuk ka ndonë, nga njështë e njështë për të shkuar... Po, nuk ka ndonë. E dhe, tha dashi, tha, ja thash e Tiranës, tha, se isha një kohë flirti, tha, që më donë, tha, që fillim shakësarë. I thash ta, dhëta e isha të shtyllën, dhëta do në Boskoa, ish një shtyllë atje, ke bërë? Më thamë, si ta e ishta, të bëjnë gjiro ma lokët? Për e ta, ne, e dira më vetë, më të zëmë deshë. E di kush është dëmi me i madhë bedo që këta se kanë kuptuar asë njërë. Prishja institucioneve, largimi dhe sjelja në mënyrë të shpejt të administratës shtetërorë. Prishja e strukturave dhe vendosja elementve të rinjë. Pse? Sepse këta do firmosin në mënyrë të pavedishme se për qëfar firmosin. Po, e kam shembu. Edhe këta vjedhin, këta shkojnë në burë. E kam shembu. Po. E kam shembu të djeshëm, vajta të nërëja filtra dhe vajnë në makinës, dhe më thot aji gjinjeri që ka të servisin, jam në halta. Pse, tha?
kam vajzën a Luiza, 26 vjeqe vajzën. Dhe tha, i erë tha për firmosë një qka, i tha, jo, tha, mos e firmosë, tha, se legalizoj, tha, sepse ishtë në zonë e mbrojtur, tha, dhe një, dy, tre vendim kështë, jo, po nëse dinim. Dhe ajo i kështë thënë që gjithë drejtorë, 25 vjeqarë, jo të futin në burë, po të heqin nga puna. Të lëmë pa bukë. Jo, prishja e strukturave. Po, më largimi njerëzve, sjellja e njerëzve të ri, është mos njoje e legislacionit. Po, mos njoje e legislacionit, do të thotë që këta e përdorin këtë. Po, më po, të vetë vetë firmosin. Që të firmosin, vetëm edhe përfundojmë, sepse këtë nuk... Po, ashtë për zërja shemulli mi qartë. Që ata s'ka në firë bëvën. Po jo, po ta shikosh dhe tani për shumë. Nëse Rama tha që nga një maj, s'do ketë më shërbime fizike në sportelet e institucioneve të shtetit, po ta shofër sot, agjensia shtetërore Kadastrës është kthyer të merë për qytetarë, merë aplikohet dhe në përmjet sistemi. Aplikohet 25 herë dhe nuk merë në shërbim. Dy vjetë që qytetarë nuk marë një përgjigje. Dhe kush është përgjigje atyre? Në sillni këtë kontratë, në sillni atë kontratë, në sillni atë deklaratë, konfirmimi prodhësisë, dhe paguaj 9000 lekë për çdo gjë. Edhe kanë dosjen atje dhe kanë praktikën atje të gjitha, në vend që të tregojnë interes ta zgjidhin, po i detyrojnë qytetarët që të gjejnë lidhje të shkojnë të paguajnë nga 500 euro, nga 800 euro, nga 1000 euro e lart vajtë. Çfarë dini ke për media ti? Mediat janë të kapura. Mirë, ja, fotoregjia, se nuk ta pranoj kështu, unë po ta konkretizoj. Po. Fotoregjia, të lutem. Nga, baja, shiko, nga pak më lartë, edhe këte ka marrë nga Brylli Broadway. Hape në ekran që ti të regoj këti, të gjithë këto televizionet. Parë mbrëmë. I do me ratë, fillon me syrin piknet. Pa. Të gjitha jepin programin e Edi Ramës për rrugët, për turizmin, për vitin 2030. Ken, ranë, qaj që anë këtë ti? Eshtë media ka? Bedo, Edi Rama e menagjon sistemin. Edhe po ta shohë është Partia Socialiste Përgjithësie ka mbajtë sistemin për mjetë këtyre mekanizmëve. Edhe dita përdoj shumë mirë këtë pjesë të përdorimit të medjeve. A i vëndë të gjitha në shërbim, edhe gjithdo ministri, po të shohë është gjithdo ministri sot, poston ku dijo ministri Brocën, poston për turizmin. Shikoj ministri ku dijo në mbrojtjes, poston për turizmin. Po shikoj... Po ke të vëtlanin që me rrëgën nga turizmin, mos e që i ka caktuar ai. Kanë një prafë. Ore, i ke parë në verëzion ti që nuk më nëmë në studio, bënë për lokale, dhe i ke parë që 60% atyre janë të dënuar nga 23 Grabian, me nga tezja se baban nuk e ta konte do. Dua t'ju them një fakt shumë të rëndësishëm. Kam 20 vjet në politikë. Media tashmë i njoh. Kë ka prekur dhe kë nuk ka prekur. Është për të ardhur keq që këto media ju hedhin hi shqiptarëve. Ku t'i gjojnë atë politikë? Ja, foto atë jetër se 12 orë të kërë një program në cilin afrojnë në foto atë tivë. Ja, pjesa tjetër e emisionit, qikua. Po mirë. Se nuk do t'jap një tjetër, eh? Nga 12 orë kemi përputhe, këtë foto, kemi këtë këshu, dhe 12 orë kemi... Kënaqen shqiptarët me shalë, pëse mos kënaqen? Kënaqen, është mirë edhe kënaqen. Nga Brylli Broadway e ka marrë, këta për nga Lolita. Nuk e disa nga ka marrë. Po, kjo është realiteti. Pra, neve, shiko me qaj me qaj më kojmë. Dalë t'jap edhe një fërët fundit për sënë që ta mbyllim. Danë, si në basë më ka tërgu, ka një tërgjim të bukur të një shkrimtar italian, që, ja, dhe ata kanë bërë që kur panë shqiptarë që punonin nga përrugën Berat Fier, nga Kutallia, kur panë makaronat, kur panë makaronat për të parë, ishin më të uritur se këta dy. Bede, ziko, ziko, këta njënës vinë nga familje që nuk kanë pasur një një histori, një kontribut, këtë që kanë dashur vëndin, që i përkasi një familje patriotike, këta e lidin që gjithë me luftën e dytë botërore, edhe thotë ne kemi fituar gjithka, ne jemi patriot, ne jemi këshu. Këshu që sjellja e këtyre në mënyrë, unë nuk e di dhe abitëm, se kjo që ha makarona hajtë me hasë e ka marruria, dhe ashtu ditë hasë, sepse atë sjellja ka pasur në familje, atë kultur ka. Problemi është që ajo që shu lakurin në kujtë në zbotës dhe shqiptarët çuditë shumë e votojnë në kuptoti që kjo shëqëri shqiptarët... Nuk e dimë që së dojë bënda kutive, di gjo, ka një mishtër bënda kutive? Jo, edhe të këtë një mishtër, po pa muam që votojnë, në themi gabim,
sepse jo, unë po them për ata që e votojnë pra. E habitse e di si më kujton ti po themi se këtu është përvendur akoma, Deleri se propali thonë atje e din gjithë shqiptarët. Delai është një gjafa, një endri gjafa se që ka i, e din gjithë shqiptarët. Ora këta nuk e din që përfaqësohen vetëm votues të Partisë Socialiste. Po pra. Pa, si mund të thojë ajo në festë me PS-s, e din gjithë shqiptarët se është Skënderbeu nuk ka për këtë. Po nuk e ka votuar gjithë shqiptarët më. Ajo është, ajo psikopate, aq ashtu. Jo, jo, unë them, kjo pjesë pra që e voton, pra këta që janë edhe të marrë, këta shqiptarë po them unë, sepse ne kuptojmë që sistemi është i kapur totalisht bedo, pa, kapja e sistemit prodhon këta votues. Edhe këta votues votojnë edhe anë, po mja, nuk kanë cilë ndërgjegje këta, për këta e kisha unë. Po unë e di se sa i votojnë ata, se pjesëmarrja në Shqipëri është 24-25%. 24-25%. E sa për sa nëse të rore, herë 4? Registrata, po pra herë 4, aja në 200.000, herë 4. 600.000, aqë. Po më e ka të kapur sistemi. Qa? Kështu që sështë e po është e çuditshme pra të mendësia, të shoqëria, ku dijon të tradicionaliteti, ku dijon të kultura, ku dijon në shqiptarës kemi qënë kështu ama, në shqiptarës kemi ruajtur pak. Po e ju të çuditshme ku takova një punon diku në një institucion, edhe tha, nuk kam më PS, tha, kryetar, nuk kam më PS, tha, nuk ka alternativë në PS, tha, në PS ka vetëm hajduturit. Po, që? Po, edhe kjo është, edhe unë ma bitem që si e votojnë, edhe me qëllin, edhe me alternativen, edhe me të gjitha, qka kanë sjellë këta në këto 11 vjetë. Mi jep foton tjetër të këtë ndrojnë temë. Kam këtë foton. Dhe në më në fund, kjo është një rëvend stypi edhe në një ditë mbas asaj konventës rrithëm e limit në stadium që malë sapë. Dhe shikos si ka qenë njeriu dhe shikos si qaj kam bërë sot kërë regjim që kam dhudur atë e lartë me flamun në dorë. Ke një koment, këthe të vula në basë? Në shkjo, bejdo, unë nuk është se, po kam bashkënuar me Zotin Berisha, e di e be si personalitet e kam kuptuar. Ajo që më kam vënë re gjatë gjithë kohës që dhe kam punuar për dhe kam bashkëpunuar, mënyra e përzjelljes së personaliteteve ndaj të djathtës shqiptare. Po dhe kam një pyetje në këtë rast, po e vlerësoj si një personalitet të qëndrueshëm, edhe për të vazhduar alternativën e tij, e kam mbajtur PD-n, po ta tregoj që edhe rasti i kthimit të vulës dhe sigurisë së Partisë Demokratike, duhet falëndëruar pjesa më e madhe e demokratëve që po e mbështesin tani dhe kanë gati qysh nga 30 vjetori vitit kaluar që vazhdojnë dhe kanë kthyer si një mesazh të fortë respekti dhe mbështetje ndaj zotit Berisha, të gjithë ata anëtarë të Partisë Demokratike. Unë mendoj që shoqëria shqiptare ose po flasim për politikën, këta që janë politikë. Unë them, ja të dhe më kam nëvoj një video, më ndohet ma në shkakosht të amikë të marrës më saj. Unë them, se për të mos ishte këtë burë, të e vjetë staj, gjëtjetë. Jo, më nëte. Atëme që Edi Rama, jo e kështë e azesurë e rëpustën shqiptarë. Jo e dhëm që ti dhe nga kështë e kaluar në verit në vitin 1928, ku legalizohet Partinë Komuniste. Për të mos ishte këtë burë. Jo për t'i bërë qefin, i lëmë të gjitha të gabime dhe të. Ka bërë, mi marrë me gabime, me i lëmë. Shqipo, të dalë me t'u për letash, mëse ishte shumë të vëshumë për të vëshë pusë. Marë foto dhe një herë dhe pasam shumë komitë. Berisha, për ka, mënyra e të funksionuar, se si funksionuar, ka një bimje në ciklë e vetë. Me shumë informacione duke, nuk e dimë që mundësi e njerës, për ata njerës. I beson njerës, me përë. I beson. Për shumë për ju të regoj në disa takime që në shkollin, dhe prisim kohë këtë vindë e Zotë Berisha dhe presidenti atë në atë kohë. Qërë gjithë të kryetarët e partive, se unë isha i ri atë edhe, e të thoshin epitetet në ndryshur, pa dhe Zotë Berisha. E unë abidhe shami të dhe të shumë, si ka mundësi që këta, ta kanë kryeministë, kanë president, edhe Berisha i mban këta. Apo, për këta partijë që endë e egzistojnë. Personalisht e kam ruajtur, si më thënë, integritetin e këti personaliteti. Ka bërë ajë se ka bërë, problemi është që nuk e, shikor, Prit, ka bërë, po e mendoj ajë shletë i den komuniste,
sa ai kishte mundësinë përmjet mekanizmit dhe ligjeve demokratike e kishte bërë person, e kishte bërë person, kishte përfunduar, duhet të kishte nxjerrë jashtë ligjit. S'ka nevojë, s'ka nevojë. Ai e vjen me vetë. Ja, hapë një herë ta shikoj më parë. Dishë nga rrecë. Po. Kur vjen atë ben bash më vjen se do të E diqem, e diqem ashe këto, vete, ka se me plet bojnë që që të mosite, roja shani bojnë si falin që të gjitha më katët. Vete me këto duvjet. Se as kush nuk i të besim, e qua që e posintën të mbjullu dhe të varosu. Dhe i vetë një njeri që besoj, që vajtin të pelen, që vajtin për met, që vajtin atë, e fillet vetë, vetë me flegana garo, nore. Pas njeri, s'kisht e besim, as kush të shani bojnë. Eri të vula, sot, komendio. Vetë të thash, vetë të thash. Që duke qenë bënda... Unë qemë që... Duke qenë bënda sistemi drejtësis... Foton e Berishës më lërë. Levizja gjithë proceset... Edhe një foton e Berishës. Levizja që ka bërë partijet të mërëgje, që shkanë bërë... Në mesë, aftë, bravo. E aktivit që a i blodhë dhe mbori firma të i depozitojnë. Pra, i kështë depozitojnë, në gjithë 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 Për një se jemi brenda profesionit, duke i depozituar ato në gjukat, bënë një veprim të duhur juridik dhe ligjor. Pra, zhukri që këta e përdojnë në të madhe, ka bënë një veprim të drejt. A i e njohë... Për e duhur e ojë që këta mërë... Dhe i, prit për është gabimi math i këtyre që a i vetë bashka... Jo bashkë këta me kam dhapë, aman, mos më përmerë. Po prit në ku do datë, prit ku do datë. Tani këta me nduan se me një ankimin, që jepte të drejtën procedura për të qua në apel në përmjet Enkeli Dalibet, në nduan që ose ndoshën porosit e diramës vetëm për të avonua e për të avonua e tjera tjera. Shkojnë gjukat e lartë, gjukat e lartë të rekomandoj, dhe këta nuk ishe veprim tjetër veç se për të miratuar vendimin e zhukrit. Pra, i dha të drejtë partisë demokratike, po ama, a e pat interesimin e rithemelimit, gjithë deputetet ishën në sansën e gjyjtë. A i ke parë përfajsusit e bashës kush ishën e di? Edhe të mendosht të një që bashëa ka barua për drejtësi edhe mos të kupton të procedurën cilë, po... Ishe në rëllë në ti të qëmtuar më njëri. Po, më mirë, dhe thërë. Po, po, a i, ti mendojnë a i se donte, se donte vendimin tani në interes të tia? E donte, më. E donte. A i e do akoma, më. Atere, ku është ana profesionale ti? Ku janë element... Ku janë juristët e Zotit Bashën? Ate e rritëra me Bashën, po shionë hetë një që me vejtë të Zotit Atetik. Bashë është i dha shansë të madhë politika, Berisha, 13 vjetë. Po, kam një histori pak e shumë me doktorën, jemi një, jemi një kulturën dhe me të qikuar sërësër se kam kontaktuar, vetëm një kam pasur një takim, 2009-ën paset me mbronte, më dha prandon të shfaj, e thash, në pas gjithë 2009-ës, mes gjithë 2009-ës dojë me ju, nuk ka, po ishën të kjim shumë i shkutër, si më thënë jemi një kuptuar. Po ma më ka leguar tërësisht nga interesat që nuk t'i ishte subjekti partia balit këmta. Edhe aktualisht, për shumë, me të gjithë të pejbëtësit të Zotit, që me si familje i kemi vojtë më para, këta pejvuan tani, nuk i meritojmë Zotit Berisha të gjitha këto, po ama mëndësia atyre cilë në kryu da, për e bërë sot. Si këta në të pa shpirtë, këta unë e kam të dhe panamen, këta e shpirtë zinë. Nuk e dhja e ka kuptuar, Zotit Berisha. Këta është të dojnë gjithë. Berisha është doktor, Berisha. Doktori, të e kjenë nga trupi. Jo, shiko, shiko, mëndësia bejdo, transmetot edhe nga unë që dashur pa dashur, që kam jetuar në atë sistem, isha gati 27-28 vjeqë, edhe të kun endet. Mëndësia komunisë është shumë e poshtë, shiko të një, mërë, ershaj, futën burgë, ku t'i gjohëm bërtit me njeri tjetër, ershaj njeri tjetër, kërcën me njeri tjetër, ku t'i mërë pasurin njeri tjetër. Oj, e bedo, kjo është mëndësi komunisë e gjitha. Qa do t'i Berisha të një, një personalitet, një ish president, një kryeministër, me marë me arë subërishëm. Berisha kërkoj të vendos të një standart.
Të gjithë ta që thonë, jo a me jasë servilme, kjo në nënci komuniste, pra, kjo i gjitha, kjo i gjitha është nënci komuniste. Ne të një... Shme e thua tjetër është e bukur dhe arja shtarova. Ne shqiptarë në pajtë duti me një i tjetërin. Po, me një i tjetërin, ma, si që është qenë ke punë shumë, doli bashkë ati, në bajti 4 minuta e ca, e largon nga grupe, po si largon ti një personalitet të këti vendë, po të pakëtën, aji ka një rrugë, ka përshkrua një histori në këtë vend, president dhe kryeministër, ti se tha ambasada, po edhe nuk ja ka thënë, po se këta i kanë blerë, këta të majtë dinë të blejnë edhe ambasadorem të tash, edhe dole ati e lexoj për të larguar një personalitet që kryoj partin demokratie. Dhe faj këtu i këti... Qaqe. Jo, s'ka vajtu e bërë... Jo, kam halë bashkë. Po, kam. Për që kam të tjere. Që që Berisha nuk e meritën, dhe unë ftoj të një shqiptarët në këtë rast, duke pasur se, duke pasur që gjithë gjithë për vete a vashat vashat. Pjeti, a i me eshë këto dy vjetë, a i besoj, a i vajti pranojë të vinde pa vullë, pa shumë në zgjedhje, pranojë të gjitha të këshian, pa lekë, pa iqë, pa gjithë, pa ashtë. Bido, po, këshu jemi dhe ne... Ore, fëse hapur a i një Angeli Bashë, i takon Berishës, po unë me të jamur Bashës. Bido, se ka unë gjej familje të balit komtarë. Po, në gjopë shatë Shqipërinë. O kryetarë, mos hajde të kunë se ne të këbalit kemi shpresën. Kjo është alternativa që duhet. Dhe Berisha e ka ngulitur të demokratë. Berisha është faktor politikë. Që që Berisha e ka mbajtur partinë demokratike. Edhe në këto momente, fitoj Berisha. Unë lusë që, edhe ne si opozitë, nuk e di kush e ka... si më tëmë mënyrë se si duhet veprojët, për gjithë opozita duhet në bitët bashkë për të nëzirë Berishën nga ai vënd që është atje dhe për t'i thëmë... A, dhe t'i kunë shikoj një lojtë dritjesile, sepse sot i shkolla t'i kretarit bashkisë Kavajs, fisnik qoses, që të ka njësër për një fisnik e dojtë fisnik. Por unë besoj të e Glicarë, unë besoj të e Rolf Doda në Pukë, unë besoj të e Lirë Alimëmeti, unë besoj të Belin Filliqi, unë besoj të Moralizoti, besoj të Brishti, të se me plëtgojë, unë besoj të Kasbari, unë besoj të Agron Gjek Marka, unë besoj të Flamon Loka. Si një ishte, po t'i bashkërështë, gjitha këto mëndje, nuk është pak. Kam defekte të tyre, kam problemet të tyre, kam në fundit të tyre, se nuk ishte një përvojë Kasbari, nuk ishte Agron Kryusaljani, nuk ishte një përvojë politike. Nga student, erin bashki, nga bashkia, kaqë. Êshtë që të formosh një klasë politike dhe shumër. Jo, unë i ndjek të gjithë personalitetet, ma dhe i ndjek me kujderse, po rrugëtimi tyre nga momenti i shpallis në gratat të doktor Berishës, nga momenti që unë da dhe grupi parlamentar, iku dhe grupi parlamentar erdi, dhe unë e kam kuptuar televizje politike, dhe kjo të regon pjekurin e këtyre, pak e nga pak, dhe përjapin rrugë, përjapin rrugë zile të këtyre problemi që kryoj mazhoranca, kryoj diramën me Jon Velin. Po e unë jam i sigur që shpallën nuk nga da e ka bërë Edi Rama. Apshë. E ka vjedhur tërsisht dhe ka ngritur një hotel atje, ma dhe dhe firmen që ka, vetëm një punëtor të siguruar, kjo nuk e di se qëfar duan qytetarët Tiranës që nuk dalin protestë. Qarë, foto tjetër, e mbilim këtë të erionin që dhe ta, ja tha mërin, foto atë lutëm regjia. Hapen që këta lezojmë, asë që hapen në shumë, po foto asët për ka shumë kështot. U bëjt thirje, thot fotua, u bëjt thirje të gjithë dhe militantëve të mi, mosu më zitin për humbje në vullis. Sepse në fund të fundit, politika kështë e ka, ose të zbarthakjen, ose të zbarth, sumë. Që në zbarth? Sumë. Tu shkru e hapë. Kam edhe autorin e kësaj, Bruni Bedoj. Siko. A që figur interesantë? Unë... Se vazhdojnë edhe dje kështë ndjerë avukatën për televizionë? Sjo, gjithë këtire kove, historie me ka dhenë shumë gjera, se kemë pasën ndërhyrje, një shko me Bashin, një shko me Berishin, një shko me këte, me të... Të gjithë se unë e kam konsoliduar qëndërimi të klimë, edhe një në personalitetet, edhe me këte kam bashkurua, po ka qenë pa besushën për i do, asë një nuk ka qenë vetë vetëja, edhe në fjallet që artikulohen të, kuptohësh në përgojë se si do t'i nëzitë ato fjallet. Ato fjallet i kishe vetëm për ta hedhe, nuk është se i kishte fjallet. Êshtë mjeshtër. Po, edhe me kujtojtë,
Më kujtohet një rast, në Athirë një në Partinë Demokratike para zgjedhjeve të 2017-s. Atë di po dukesh që bashkullonte me Dioranun edhe ishin dhe partit që pyrë parashoni kështë zjedhë që mund të jepte mandat i fusten në lista për pasu mandat sigur. Nuk është një që e them, po e them kështu si letë tjetë dhe politikisht dhe letë përdoret. Ma mbedi në dinë dhe tha, e di pse më lodha tha, ku shikoj telefonin tha, me bjen një mesaj tha, e thot, e drama jam tha, ku do të shkosh tha. Nuk e di më bëjë që ditë të një, kështë i në thot me këte, kështë e disë të qëpa dhe, pa në ishim qadrë atyre. Se këj po të vazhdojnë dhe qadrën, e mështë këbë kompromis me Edi Ramën, pas zgjedhjeve, në ato momente zgjedhjeve 2017, a i do t'ishtë në kushtë. Ishte i rëzuar. Ishte i rëzuar. Edhe këte, si dhe, usë është e jam një që mund t'jap në i këshirë të madhe, po ja kam thënë edhe këte që, mos u të rriqë, vazhdojnë qadrën, mos me pjesë zgjedhjeve 2017, edhe do vinte në pushtet. U tregua personaliteti dobet. Pse i dobet? Në momentet caktuara, edhe njerëzit duan të bëjnë. Karrieristi. Po karrierist, po si. Se mendoj se ishte një figur pjekur shumë, rreshk i themin e asaj, dhe t'i vide këti direkt në grojë kryeministë. Sikur ma, po nuk qira, e pra, sikur t'a bëjnë në Amerikanët kryeministë, pra. Edhe mund t'gjë një, po nuk bëjnë, mund t'i lakruar. Tani, të dalësht i një moment, ku nuk ke gjithë fuqin tënde, peshen, për të larguar një personalitet, si Zoti Berisha, a i dele mba një fjallin, e përjashton nga grupë parlamentar, dhe këtu nisi e gjithë lufta politike me disti edhe, pasaj, dhe po ta shofër si personalitet, ata kanë bashkëpunuar bashkë, nuk mund të aprishi gojë njeri u të abej mendere, si që në falë që e thash për të leshikur. Qa, se apësër, njeri u duhet... Ma mbërë, ma njeri, a ka që të ndekizet i bashkë, edhe bukur. Shiro, ba... Hapet me të madhe në Partinë Demokratike që këta është tresat për ndjekurve politike, unë nuk e di se kujtë ka qenë internuar apo jo. Po unë duhet të ndajë në të në dy mundësi. Në dy mundësi. I përshëkutuar për arsye fetare. Jo, duhet të ndajë në dy mundësi. Duhet të ndajë në dy mundësi. Të përshëkutuar nuk mund të thosh atyre që u përshëkutuar pas 1924. Jo këtyre që, po në fillim të erës ku doli alternativa e balit komtar kundër komunistëve. Edhe në që fëse partijet demokratike do kështë zhjithë këta element që ka shumë fise, sepse partijet demokratike nga këta mbaj që do përshëkutuar edhe ne, po që të marrës të arrisht të bësh një ministër drejtësie, pa pasu një shtyllë kurizore, një historit, një familje vetë, nga vjenë, si vjenë, nga dhënë këti kombi, këti vëndi, etjera, dhe të thua që jam i persekutuar, këte ka përdojë partijet demokratike shumë, po është i vitë një që s'kam pasur asë njerë kontakt, e këtëm që kam dashu shumë me këta që ishën të persekutuar, po më duke që ku edhe ku më shikonte me një farë... Po më më gjithë që daun ku të televizionë, ke partë... Dhe tani nga momenti që unë po mbaj këte qëndrim, pra po mbaj këte qëndrim... Se unë do mbaj vullën e dhe më këto? Nga momenti që unë përmbaj këtë qëndrim, pra që unë i kam tënë mendimet e mija hapër, nuk kam qenë asinë e servit dhe nuk bëjmë servit, e në më tënë mua, ore, me të shkonti, me një ish komunist, po pëse nga rrëve, ta tani kam 30 ca vjetë me Zotin Berisha, unë tani që jam... Që jam sot, tani unë që në kam i ligu, dhe këta që në kam të... Të mirë. Ti e me demokracinë kështë, nuk jam e asë një tjetër. Po sigurisht, kam një formim timi, kam një program timi. Kam dhe një farot fundit regjia, të lutëm, se duhe një koment. Kjo është një kandidatja dhe deputetja italiane, që është e burgosur në Ungari dhe fitoj, kjo është dhe Fredi Belieri. Unë kam iden, që mitingu i Athinës vendosi, ose krijoj, se populli i Grekës dhe në presë, kjo, krijoj atë mbledh që t'i japin 220.000 vota Fredi Belieri, se profesor thanë qa është kjo majmunë më që na vjenë mes Athinës, me bashkinë e Kortës, me bashkinë e Ersekës, me bashkinë e kësaj dhe nga bënë kërësit bëjtë. 220.000 e 320.000? E, 320.000, po. Dhe ata, se popullë këtë nuk ta thotore, e mendonë dhe e gjukonë dhe të dënonë në formë tjetër. Unë thëmë se ishte... Ishte një revolt populore, mo, si që panë mitingun e këtia, dhe... Shumë, edhe për këte kam bajtë një qëndërime, kam të nënë, po mua më kanë akuzuar shumë, se si kam mundë që i thënë që balë i komptarë të...
Sigur, kjo tani është... Tani se shme kjo tani shqiptare. Është me komësi shqiptare, tani pritë. Edhe njerë, është me dy pasaporta. Po, nda është me dy... Nuk u kujtove, nuk është shqiptare tani, se për te ishtë apranojt firmosi. Edhe ti e ke gabim, tani. Hoja nuk është politikë kjo, ose dashuri, respekt, nda njëri tjetrit, nda shqiptarve. Po ja di një thënë e të balët komtaj, në fund fare kur këta i vrane, i tha, edhe në qofë se do të nga pjusin ta, më pari me frontin e Shqipërisë sa me frontin e Lindjes. Po ne du t'jemi të gjithë me njeri tjetërin. Pra, këta një si Shqiptarë, e zgjodhen subjektet politike, të djata, partijet demokratike, LSI-ja... Ishte për du t'i marveshjes, nuk ishte se nuk u morë Berisha me Fredi Po prita, ne e bëjmë çdo gjë nga të bardhë bëjmë të zezë, nga të zezë bëjmë të bardhë. Kjo është e çuditshme. Ky personalitet nuk kanë më nevojë ti të flasësh keq për këtë. Vetë Edi Rama, me gojën e tij të shturur, ta saj mëndësie, e bëri marangose, ku t'i gjohën murator, të poshtër, gre, ku t'i gjohën hëndër. Ore, politikat e një vëndi, a i që është burë e një vëndi, që e udheq një vëndë është i dashë për gjithë shqiptarë. Si në darke ti në fushat e demaskon një shqiptarë, po t'i bëj politik, një alternativë, po t'i si penge për një njeri. Dhe tashme që kemi, ky pra ka qenë shkaku, tani ne themi pasojat, ku shenë pasojat, zotri? E një pasojat që bëri Krye Ministri i Greqisë. Urdo, basi luftoje, kërkoja të jetë, tjera, kjo nuk përgjigjë. Kjo ka një nacionalizm jo shoviniste, Edi Rama, kush e kupton mirë. Por është një diktator në shpirt. Unë edhe në parlamentja kam sen, ju jeni shpirt zinë. Sepse këshu dhe projë. Dhe tani, e thot dhe Krye Ministri i Greqisë. Po a e kini parë sjellën e ti, sjellën e ti me Krye Ministri i Greqisë. Po me kryeministin e Serbisë. Ma palaqa ku do, me pashim të vëpjarë. Po me kryeministin e Serbisë. Po me kryeministin e Serbisë. Po me kryeministin e kryeministin e Italisë. Po mere puthe për qafo. Shko ik, i didonë Albin Kurtit dhe kapi sytë nga mbrapa. Po në prishe e kulibrave të interesit komtare. E kuptoni që kjo është një sjellje jo e denjë. Pa ndaj të mund partia socialiste ka një... Ka një rëndësi të çuditshme që shqiptarët ende se kuptojnë. Është fatkeqësi bejdo kombëtare që ne ende vazhdojmë të drejtohemi nga kjo mendësi. Pra, dhe Beleri tashmë bëhet eurodeputet, sepse marrëdhënien me Gjergj Shuecën. Po mirë, dhe unë kam qenë zëvendësministër atëherë i kemi bërë kërkesa Greqisë për politikat e shërbimit transportit. A dini që raporti me Greqinë vërtet ka qenë i vështirë. Po Greqia nesër në mërë të në refene mërë fare, në e të në përgjigje. Tani prishen raportet me Kryeministrin dhe me Qeverinë e Greqisë. Kame e vijan e fundit për Adriatikë, më lutëm regjia ma shako. Me Qeverinë e Greqisë. Mua më kujtojt atëtere, unë ishtë zëndës ministrë, po Berisha thoshte, miku im dhe gjithë shqiptare për karamanlizë. Se ishte momenti që aplikoj për të bërë antarë të bashkimit e Europian. Po si do të cilësht ti mërë, këshu do të cilësht, dhe tani qa bërë Karçilek. Ka dy momente ajo... Edhe Karçilek, shkon edhe ku, i mbleth shqiptarët atje, thuaj ti se kjo për shqiptarët ka vërnami, shqiptarët në rrugën hëndë, pangrene... Ma shkarkone që jatë, jo, do të bëjmë në dyret vogël. Karamanis në qëvet në kërministë, në kërë Po ti, para kërëmishishën. Po ti se ke pasë e kjo shurë para Komisionit Europian atere, ku përkuzën kam bëjnë një shkrim për këte, dhe po ta kërëkosë, se kam bëjnë një shkrim. Ja, kam bëjnë një shkrim. Shiko, shiko si palaco, shiko. Po që vështë të manë, Mendojnë, po unë habitën si shëqëria, ka njërë si... Asu duar, më lakurit. Asu duar, lakurit. Pa ata, pëse të vashë unë atë të përpuzën t Ja, do të datë shëndë këta se, edhe për efekte historike, një nga intervjisa nuk mirë atë Karamanlisit është, në kulmin asë fuqistik, ka thënë që gruaja ime është arvanitase, se ishte arvanitase, dhe pranote, ishte Shqipë. Kemi dy momente të vajzës asaj, që është ajo, kemi momentin e pranimit Shqipërisë në NATO, që kërë në Kroaci, ku shkanë një të vdorë në para, është mota e këti që është kërë minisë sotë,
Po, po, një diplomaci. Dhe në Kosovën. Po, dhe për Kosovën. Po. Mbajti raportin që unë kumë nga menduar që një ministrë e jashtë me Greqisë që është ajo, të mbaj atë raport për Kosovën në Parlamentin Evropian. Po, më bejdo, po. Daj të abem unë fuqisës e Belerit në Parlamentin Evropian. Po, më bejdo, jo, ke shumë të drejtë. Andaj raporti i marrëdhënies së politikës e jashtë në Shqipëri është zero. Se ne këtë kemi, më? Kemi Rumaninë, apo kemi Bulgarinë që ta mbojnë në Parlamentin Evropian? Ne nuk kemi një ministrë të jashtë, ne nuk kemi një president. Bravo. Që t'i sugjeroj këti njeriu që të bëjë kujdes në raporte diplomatike. Ore, nuk si dhe të këshu me një qeverie, është turpi matë. Edhe NATO. Ore, jemi në vidin 2024. Në vidin 2024. Ore, qa shpirti kishtë aji Mitat Frashëri, që ishte ambasador në Greqi dhe ndërtoj ato raporte për qëshin qame dhe e vitit e mbreti më një. Po, a e ke parë ti tani të ketë ambasador shqiptar që janë në Greqi dhe të ngrejnë? Po, i besi i detoj mbeti Greqis, ma. Mbeti i thështë zote ministrë Mitat Frashërit. Mbi 200 protesta ka bërë, nota protesta ka bërë Mitat Frashërit, edhe janë të regjistruar në akit. Përsa ishtë? Më gjej... Po, në takim me mbeti një zote ministrë, i zote ministrë. Po, ma dje, po ndiqë një intervjist këtë Tomas Frashërit, sepse i përket edhe ma dje më këshin dashu që atere zogu ta qonë të ambasador në Shëba, mi për nuk e këshet quar dhe i këshet dhe një përgjigje këshun që fa do bënja unë po të isha ambasador në Shëba, kurse këtu në Greqi kam verë punën time më dobishme për Shqiprin. Po, shikon që a i dhe shtimi me të të frashit e u këthuje nga një grua që raporti që mbajti ajo për për te i Albin Kurtit, për te i këtyre, për te i këtyre. Jo, ma përsi, shiko, diplomacia është shumë eftotën. Shiko, po e kanë mëndësi këta, diplomacia është shumë eftotën. Do t'i shumë i kujdeshë. Se produktin, do kanë të hoqën falë, asaj ministrë që jeshtë në Greke. Tani, Greket për në thonë, ne që a kemi bërë. Ja, dhe ju për i trajtoni rastet e Greket, që a në kanë bërë ata për ne dhe për Kosovën. Tani, ne që fa bëjmë daj Greke. Shqiptar dhe silët si maskarasi një buri poshe që notë kërë ministrin së mund t'i vëshkurë. Po kush do më le tjetë Fredi Bidej? Për dhej sa i këkaldojë gjitha institucionet, ku t'i gjonë e tje, u qertifikua, ishte kandidat. Po nuk mund t'i thua është një Shqiptar, një Shqiptar janë shumë, që pa kriter fare. E fundi që ta mbilë me tyja, se nuk ishte budala Stekelenberg apo gjithë ajo NATO-a, që mbrojtje në aerore të Shqipëris, ja ka dhe në kosto financiare Greqis dhe Italis. Se duham s'duham neve, edhe pse Greqia ka blerë me halë ato avionët dhe këshu, ata nëse të nëtë Shqipëria janë të parë, do mëjën nga Greqia dhe nga Italia dhe do vinë Shqipërimo. E do, bët janë vendet futra pas 5 jetës e bunë antarët bashkimit e Europian, vendet të pjekra, vendet të certifikuar. Po, edhe NATO, ja ka dhe Nita, dhe një kryeministre dalon, në partner strategik të NATO-s, janë këta, mo, jemi të dhe. Po, mërë, po, dakor. Po, nuk është asë Bulgaria, në mërën e Bulgaria dhe Rumania në NATO apo në Bashkimit e Europian? Po jo, shiko, ku e ma bitë cilje, nuk është në, ma bitë cilje, sepse te partijet socialiste ka dhe edhe njërës, po kërë dhe dhe sa dhe një disa element jo të dobishëm që i bëjnë servilin gjithmonë, sidomos edhe e femra. A i ke parti edhe në parlament, po... Që i qënë femra të prejnë njërës? Ne, se zërë, në ishës propalit me integritetin, me më të rinë, në ishës propalit, në Tiranë janë 50.000 femra. Po jo, ma, së mund të të një që ka... Palje për të asaj Anila Denës, palje të asaj këtë të mund, këtë qaj me Palma, Bishër Mani Nenës. Një ma duhet darë që nuk kam në pësë. Aty është një orgji, nuk mund përdojë së malejon e tika. Ja, e tika, për të përdojë. Po një tufë, Denës! Dhe abite me gjithë socialistët të ndërë. Socialistët e ndërë. Socialistët ndërë shumë që janë kamë suqinti, në amikdokë. Jo, kamë suqinti. Pa ata vazhdojnë shtuajnë libra si në vitet 80, ma. A i në amikdokë dhe libra dhe ti janë anekdotat e viteve 70-80, ma. Ata janë ende komunistë. Për që? Në po qasë për të. Ka dhe njërë. Socialistët e ndërë shumë duhet bërë thiri e bejdo.
duhet bërë thirrje. Kur ka që socializmi? Kur ka që socializmi? Kaos në Shqipëri, në kohën e Berisht. Këtë e thashun për. Në kohën e Turqisë? Jo, këtë e thashun për. Unë thash, ajo, shikoj, ajo mban përgjegjësi për orientimin e këtij vendi, herë në diktaturë, herë në ajduteri, herë në prishje shkatrim të vlerave të Shqipërisë. Islam gjepa tha. Po jo, apo tani edhe vonë fillon ti thoj tani kemi shumë për të thënë sepse kjo qeverisje meriton ti thosh akoma më shumë. Un kam diçka tani duke qenë se rrugëtimi dhe procesi i Partisë Demokratike dhe unë uroj atyre si më thënë rrugëtim të mbarë, kështu që trupi gjykues vendosin favor të tyre, uroj që ata ta menaxhojnë shumë mirë situatën politike, të mos krijojnë pak lezira, po t'i thithin dhe... Por e uroj që Berisha të cilët mirë me Partinë e Bashkë Kombëtar, të cilët mirë me Hajde Sarovën, të cilët mirë... Se pas që i kse ngellë qefi dukës, ore, i se shkënjuje që mori vullin Berisha. Jo, duka është, jo, kemi të më kemi të më kemi të më kemi të më kemi të më. Jo, e pas edhe unë, Jo, nuk është kërë. Po mirë, pra, fundit, Berisha është 80 vjetës, ka një eksperiencë politike 34 vjetë. Në qofë se Berisha tashme nuk ka kuptuar tani se kush është i qëndrushëm dhe kush është i zoti, kush është i jep alternativë, kush është subjekt politik, ka një alternativë për ta quar për para, për ta mbështetur, për ta suportuar, atëherë ne s'na ngelet gjithë tjetër tani themi që ore, Berisha akoma se di. Jo, Berisha i di të gjitha tani, Berisha le të vendosi, ta drejtoj këtë vend. Ajo që kisha unë, kisha që gjithë opozita të mblidhet bashkë edhe të marrë një nisëm, ne e kemi marrë kur ishim në Elbasan që zgjodhëm me këtë. Po mirë, tani u bë liçme, se tani ja çon e bën dokumentin me firmën e vull. Kemi thënë edhe në Durrës, po kemi thënë edhe në Elbasan që të bëhet një draft, të bëhet një deklaratë ku gjithë opozita të jetë bashkuar edhe për të thënë që kryetari i opozitës është në dënim politik, e kupton? Dhe të gjehet një rrugëzide ku të drejtohet edhe faktorët. Mund të thotë ndryshon gjërat nga nesër tutje, nga ana tutje. Besoj, po inshallah Partia Demokratike drejtuesit e saj janë në shinat e dura. Besoj që të kontribuojmë akoma më shumë, t'i kthejnë vlerat dhe jo aty vlerat, sepse po fillon. Ose bën edhe kësaj radhe. Se po se bën kësaj radhe, jo vetëm që do mbashin edhe flamurin dhe vulën, po nuk do ti. Po bëjë sigo, ne kemi një histori me. Po se ka vënë në gishtë këtu. Ne Balli Kombëtar kemi një histori. Unë edhe në këto vite kam qëndruar, do vazhdoj të qëndroj. Edhe i ke unë do vi një tjetër. Kauza jon do të vazhdoj. Ne kemi kuptuar që nuk na i kanë hapur dyert, na i kanë mbyllur, na i kanë mbyllur dyert. Ne lusje Berisha, e kushdo personalitet tjetër që drejton këtë vend, president apo ministër, ti hedhë syt nga identiteti kombëtar. Sot Shqipëria ka fatin më të mirë që falë Amerikës që dha suport për zgjidhjen e çështjes, mbështetjen e çështjes kombëtare, ne tani shqiptarët politikisht nuk dimë ta bëjmë. Shqipëria do bashkohet një ditë me Kosovën, por edhe me 40% të shqiptarëve në Maqedoni. Vjen aty. Kjo do të ndodhë. Por ne duhet të shërbejmë, pra, institucionalizimit, pra, ne do ta bëjmë të ditur, do ta bëjmë të ditur për kancelarinë, për diplomacitë, për institucionet ndërkombëtare, europiane, botërore. Ne duhet ta përcjellim këtë, ja siç ka filluar ajo. Më parë po del në stadium, Shqipëria etnike etj. Por ne duhet i shërbejmë. Ama realizohet, as realizohet, ajo ditë është gjë tjetër. Por ama kjo Shqipëri, ta president dhe kryeministra që kanë qenë, i kanë bërë shërbimin vendit. Kështu që Balli Kombëtar ka pasur devizën e qartë. Balli Kombëtar ka një vërtetë shumë të madhe për ty. Po e madhe atë më le ta parazitoj. Jo, ka pasur më vërtetë. Po. Nuk e them asnjë lafë për Aslan Rusin. Është djali e Mine Rusit, vajzës së Nain Frashit. Ose halës më të frashit. Të takon ty, ti gëmullosh gjithë familjen frashit, të gërmosh nga kudo. Të gjithë dhe varin. Dhe se atë persekucion në moshën 37 vjeqare, 32 vjeqare, të vrasë sa Stan Rusin, që ishte një sportist, dhe ishte të heqis pensionin, motës së në infrashit, që ja kështë në zogu, njësoj si qazim Bej Vlorës, djalit Ismail Kemalit, për mua të takon ty. Unë kam e kupton në tekstin e vetë. Shiko, faleminderit që më bën. Ky është një rast nga që kanë bërë kriminalet komunistë. Shiko, unë kam aq sa kam mundur, po them që edhe vetë në shpirt. Po nuk e di shqiptarët që Aslan Rusi është djali i vajzës ndaj frashit. Po prit, më prit tani, se shiko, se tani
pak nga pak, mi ta të frashi i mori, si më thënë ato, doli në dit. Jo, po deli, po deli, aktiviteti i tia, të tia, doli, mi ta të frashi. Gjeja që mbije mua tani, e dikush është, që mbije në sy, është shkëputja mi ta të frashi nga balli kombëtar. Pra, dhe kjo... Kusë të shkëputja? Po ja. Po politik bërja më vend. Dgjoj mua që shiko tani, mitati ishte i mirë, po balli nuk ishte i mirë. Po ja, pra, dua të dëgjoj mitatin. Po ditë me rastin tënd, pra që po ma përdor mua. Po shiko. Po ja, nuk ta përdor, unë kam jo kënaqësi. Shumë mirë, po ke shumë të drejtë, apo ke shumë të drejtë, nuk e di, po un kaq mundsi kam pasur. Po shiko, po ju them. Vrasja e Bejdo që komunistët i kanë tredhur shqiptarët. Më më shumë të lezoj historinë i Shatoptanit, po prit, Shatoptanit, prit më prit, balisë të të mirë, Bexhet dhe Xhevdet Bulgareci, të dy vetë. Po. I kanë prerë vesh. Po, më kam lexuar. Hundët, ndjem mua gjithë gjymtyrët, ju kanë kputur organet seksuale për mos të krijuar familje. Ke besnik Çano që Ramudin Sulo, dy student, njëri inxhinier, njëri doktor. 19 vjeç, i ka marrë Miladin Popovici, nga Kavaja i kanë kapur sepse do ishin korierët e ballit. I kanë rrjepur, i kanë mbajtur, i kanë mbajtur gati një jam dakord çuar atin. Po ke 185 që Petri Dumja me jam dakord, më dalën hak marrja. 185 nacionalistë, ballistë të kapur dhe të hedhur në Shqip skat kosh dhe ky është raporti i bashkullimit të ambasadës gjermane atë ambasadorit Schlip. E të tjera viktima, 67 më atë janë të lushin, një femër, më falë, një femër, 67 ishin 200 e cati, se 200 ikë nishin batalioni i Samana Stiliut, po 67 balist me ju ka të razuar zorët në përbarkë, dhe ti më thua një rast, unë këtë i kam dashur bërë, dhe në 2007, më falë, i kam bërë një kërkes ku të ngrijet një strukturë, dhe të menaxhoj gjithë këto dhe të kthehen eshtat e gjithë nacionalistëve që janë jashtë atdheut. Dhe të vazhdohet të jepet rëndësi identitetit dhe rrugëtimit kombëtar. Nëse ne nuk e bëjmë këtë se folëm për politikën e jashtme, paleri politikat e jashtme, se shiko, është shumë e çuditshme tani. Je parë këta politikanë të rinj të lëvizjes së re? E kanë mësuar bëjnë një kërkesë pa dikta, e thotë ku? Saliun Burton. Po nuk fiton gjata mo. Prit. Këta Mosat mo, këta Lapa, këta Shabani, këta ata rrojnë vetëm me televizione dhe pa di. Po mirë, më mirë, dakord. Po ka një dramë, ka një dramë në zoti Adriatik, se më ndërë nga tema, se kësha një diska tjetër. Ka një dramë që ka bërë 129 pa di partia e Sali Berishës, dhe ka bërë 4 pa di ky Idhet Bekiri, po, edhe të Idhet Bekirit janë të gjithat jetohen, po, midis tyre dhe Monika Kërmaldi, po, nga përbesh me Erion Velin, po, dhe nga 120 pa di, të opozitë shqiptare, asë një spaku nuk kam apasit. Shio ku do të dalë, të lutëm se unë jam kryetar i subjekti politik, kam një alternativë, edhe jam i detyruar të drejtojmë shqiptare. Kryimi subjekte dhe tjera është interesi i Tiranës. Në momenti që ata kryohë dhe shqiptarë gënje herë, po nuk njëjë nga Shabani, ma Shabani shka në vale, po që. Nuk njëjë nga i qërë, po qërë shumë njështë. Në të gjohë mua, po ja, e që diqme më mandatë të benantarë të këshilë bashkjarë. Po është e që diqme me këta, po, e kuptoni, ndarja të gjithë, se nuk e kuptojnë, janë ende të rinjë, ndarja këtyre subjekteve, marja e votave, largohen nga të djatët dhe shkojnë... Jo, ma e votojnë një ri, lapajt, Shabanderesin majtë. Të majtë e votojnë. Numurojnë dyherë votën e të majtit. Votën e Hasanit në të 21 që votojnë edhe për Shabanin, edhe për Qorrin, edhe për Lapa, edhe për Elio Velin. Bejdo, shiko, tani, shiko tani, duhet ta kuptojnë që këta janë disa element, mendojnë si kur politik bërja në Shqipëri shumë e letë. Nuk mund të bësh politik se di avokate bërë një kërkes pa di. Nuk mund të bësh politik se jam profesor i këti apo profesor në këto universitetet tjerë. Qartë e fundit që? Ti jesh në politik, njerëzve do t'u japësh alternativë. Politika i do... E kuptova, që vajtë më shumë. Dhe jo që duat të themun, që shqiptarët mos të gënjehen, por të votojnë për interesat e tyre, për alternativën që kanë interes. Por sigurisht, të mbështesin atë... Do kemi kohë ta themi këtë, sa erë do vishë për fushat. Të vazhdojnë rrugëtimin e interesit kombëtar, sepse kemi një rrugëtim shumë të pastër në interes të çështjes kombëtare shqiptare. Qartë. Unë i ftoj që ata të bashkohen rreth këtyre lëvizjeve. Qartë. Këtë do ta thua, do ta përsëri që sa herë në fushat. Të fundit e kam vetëm unë fjalën se do të kesh përgjigje. Kjo është diktatura. Të rekomandoj, është diktatura. Të shikosh intervistën e Merabazës përball Proskal Milos, është 2 orë, ishte në TVS, për ballin kombëtar, për Ali Bekëlqyrë. Merabazja, dhe unë i thash që i dërgoj mesazh, më duk si Bubuzhel para teje
Pascal Milua, se kje ca letra komuniste, si do mos për Mitat Frashin, si do mos për Ali Bekilqyrën, si do mos për ato, dhe Mero Bazja, jo vetëm e ka e nejë, jo vetëm që kishte dokumenta, jo vetëm që ishte historian, jo vetëm që ka ndryquar shumë për Ballin Kombëtar, por është një gjë veçantë, të atërgojnë atë videon, të shikosh. Faleminderit që t'kisha studio, jo! Në kujtove Mero Bazën. E kam ndjekur emisionin aty. Me Pascal Mila. Po, i për ndjek të gjithë në emisionin që kaj. Se Pascali aty në fund fare e mbyll me ke parasysh. Jo, jo. Jo, Balli Kombëtar. Pascali hodhin në hale, që të dalin drejut. Por a shikoj edhe Lirik Egës? Po, edhe atë të Elbasan e kam ndjekur. Po. Po, këte më duke si kur se kem ndjekur Thomas Frashi. Jo, se kam ndjekur. Kam ndjekur mështë Gjinishin. Dhe më ka arë shumë keqë. Që a ideali Gjinishin, ishte komunist. Zoj, ishte i dobet, pra ishte. Jo të rekomandoj të ndjekësh intervjistën e Thomas Frashit, sepse nuk e dinja që i përkiste kësaj familje, për balë Pascal Milos. Dhe në fund Pascal Milo e mbylli që Mitat Frashit thoshte bashkëpunoj me këte. A i ka një artikulim ati, do të ashofë shumë, se sa bugur... Pascal Milo e me lexo, po të shikosh... Po të shikosh intervjistën e Mero Bazës e kupton se kushte Mitat Frashit, kushte Elbe Kërcyra, kushte Gjerën Bergora, tre figura. Fatkesia e në komtare, ju kemi dhenë, i kemi bërë historiane, profesor, disa... Ja, po nështë e Mero Bazës e shkundër familje Saliberisës. Të ka jo intervjistë, a i ka qenë në rëllin e ti. Mero Bazës e ka qenë edhe kundër me, më ka thënë edhe më oficeri sigurim shtetë. Po, mima mirë. Unë 27 vjetë isha në ndërnim. Po, Mero Bazja gazetarisht. Mero Bazja, di që ka thënë aji, Gjoni aji, ti Mero Bazja, thaj, merë fekale, bën lajmë, thaj, dhe merë lajmë, thaj, bën fekale. Në aji gazetari talentuarje. Po jo, edhe gazetari du të ketë një përmbajtje. Po shka. Zdota breja. Po nuk ka përmbajtje gazetari. Gojnë. Nuk e kisha në këtë diskutim. Unë e kisha dhe diskutimi i rolit Balli Kombëtar. Po kjo është Balli Kombëtar, Bedo. Kjo është kontributi që ka dhenë. Kjo është historia. Kjo është përshkrimi ti. Së është largua asë njën nga identiteti Kombëtar. Ja ku e kemi. Qa ka thënë Balli, por realizohet politikë. Më nga të smonë tani ku gjithë aktiviteti, gjithë produkti Ballit Kombëtar, po realizohet sot nga këta politika nësorën. Pa i takon në Tiranës të shkojnë në Kosovë, a i takon në Tiranës të shkojnë në Maqedoni, një parti që i ka tre dhe shqiptarët, i ka vra shqiptarët, që janë vra mbi 70.000 shqiptarë në 31 shqiptarë? Të falderoj që të kisha në studio, mu largohë, zoti, edhe ti kalimazi, se mbaroj ora me ty. Me ty për largohë, unë, po unë ju drejtojmë Telesikuse, ju drejtojmë shqiptarëve. Faleminderit. Faleminderit. Në rrë Telesikuse, pavarësi se unë e bëj për mozaik të kënajsisë që kam, kur kam adhe ti kalimazi në studio, të temave që diskutuam, nuk ka rindo në një emision, nuk ka rindo në një ditë ku ka ka qëmë gjarje dhe zhvillime, mësë zbrisi nga avioni, mësë i këzofshin ato ndeshje këta deputet, që talen me varfërin, me atë, me pamundësin e këture shqiptarve, që edhe ndeshje në Kombëtares i apë një televizioni privat, ku do në bot, është parin bazë, Kombëtare shikon televizioni qëtëtëror, aty ku paguan taksa, mësë i këfshin ndeshje, mësë i këfshin ditë barë në Gjermani dhe ku do që janë. Falim dhe i për mëmanë. Kompania Lajthiza sjell produktin më të ri Tetra Pak që mbron ujin nga drita dhe oksigjeni, duke mbajtur kështu cilësinë e ujit të paprekur derisa të hapet. Përbërja e Tetra Pak është nga 81% burime të riciklueshme, duke përfshirë karton dhe plastik me bazë bimore nga kallam sheqeri. Si inovacion me dëshirën për të reduktuar ndikimin mjedisor dhe njërisi për zgjedhjet e konsumatorit. Lajthiza, uji i pastër pa mikroplastik, është projektuar posaçërisht për fëmijët e vegjël dhe të gjithë familjen.